nesër është protesta e Partisë Demokratike dhe opozitës. Do jesh nesër protestë? Jo, unë te Partia Demokratike nuk shoh asnjë arsye për të Nuk do shkosh në protestë? Absolutisht jo. Pse? Sepse mendoj që Partia Demokratike ka nevojë që të tregojë, të vendosë një raport të sinqertë më parë me qytetarët e vet. Unë nuk mundet që të shkoj, domethënë tek kritikoj dikë që mundohet të limitoj SPAK-un, të shkoj te dikush që SPAK-u i thot organizatë kriminale. A mundet të ndodh kjo? Jo. Dhe kam përshtypjen që një pjesë e mirë e qytetarëve shqiptar nuk shkojnë për këtë arsye. Sepse detyra e parë e Partisë Demokratike, që është një parti tradicionale në vend, që ka njerëz të jashtëzakonshëm brenda, që ka një energji dhe potencial të jashtëzakonshëm, pengohen dhe mbahen peng nga një elitë dhe nga kryetari i vet brenda kësaj partie. Në këtë kuptim, nëse Partia Demokratike nuk merr shansin për të demokratizuar, unë mendoj që ajo nuk do ketë fatin për të zhënëruar një alternativë qeverisëse në vendin tonë. Pra, përpara se të më thras në le të themi në protest, unë do dua të di ati që i shkojnë në protest, cili është qëndrimi për SPAK-un, dhe zoti Berisha për SPAK-un do të është organizatë kriminale. Unë dua të di ati që i shkojnë në protest, cili është raporti me mendimin ndryshe brenda partisë. Ty të kanë ofruar që hajde në protest? Unë kam parë thirrjen publike dhe kam përshtypjen thirrja publike është për gjithë qytetarët. A ka ndonjë deputet nga Partia Demokratike që t'ia thënë Migen, ti i qendresa qytetare, hajdeni me ne? Në këtë rast jo, po ka pasur disa protesta të tjera të cilat po i kam refuzuar. I ke refuzuar. Dhe unë mendoj që qasja kritike. Dhe refuzimi yt lidhet me një kondicion të fortë, SPAK, qëndrimi për SPAK. Jo vetëm për atë, por kjo është më dukshme dhe është më lehtë për të komunikuar me qytetarët, sepse është, le të themi, është i përbashkon të gjitha ato të cilat unë do doja një fabula që i përbashkon të gjitha elementet që unë i doja në një parti politike. Dhe në pak sekonda do doja që Partia Demokratike të ishte një parti e cila respektonte mendimin ndryshe. Pa çfarë kuptimi ka një parti e cila ka rrezuar diktaturën në vend, që sot kushdo që mendon ndryshe i thotë je i vetë përjashtuar. E ke fjalën për Saliani? Absolutisht që po. Nuk kam ndonjë simpati të aksionit politik apo atë si personazh, po si fenomen. Jo. Saliani nuk bën një aksion që është jashtë partisë vet, po e bën brenda partisë vet. Ndërkohë që elementet të transparencës, elementet të demokracisë së brendshme, të llogaridhënies, të zbatimit të statutit të partisë vet. Pra Partia Demokratike ka një statut dhe i ka vendosur aty nga zoti Berisha i ka thënë po vendosim Nenin Basha. Kush u zgjidhje etikën? Largohet. Minimalisht do duhet që qytetarëve t'i tregojë që kryeministri i jashtëm i vendit, ai që aspiron për të drejtuar vendin në vitet në vijim, minimalisht do duhet të zbatojë dokumentin e tij të brendshëm. Imagjinoni kur shkel dokumentin e brendshëm, imagjinoni çfarë i bën ligjit. Çfarë i bën shtetit së drejtës? Si e parashikoni nesër protestë? Shiko, Partia Demokratike ja ka dalë të bëjë protesta masive edhe në ditët më të vështira të veta. Edhe në 97, 98, në pikën më të ulët vet, në pjesëmarrje ka qenë, le të themi, e pranueshme. Unë mendoj që problemi nuk është se çfarë presim nga protesta, ne çfarë presim nga Partia Demokratike. Partia Demokratike nuk na tregon se cila është, po tregon që është e kapur beng. Dhe mendoj që pjesëmarrja mund të jetë e mirë, mund të mos jetë e mirë, nuk e di, por në rastet e kaluara, mendoj që ka një pjesë të madhe e qytetarëve shqiptar, të cilët përballë kësaj keqeverisje e zerojnë edhe aksionin e atyre të cilën po shkojnë. Pra unë nuk besoj që një pjesë e mirë atyre të cilët marrin protest shkojnë sepse janë ndjekës të Berishës. Po sepse e kuptojnë që këtu duhet të ketë një goditje ndaj krimit, ndaj le të themi keqeverisjes edhe gjitha elementeve të cilët e përmbledhin jetën publike politike të vendit tonë. Dhe opozita nuk po e merr këtë shans. Opozita është duke operuar vetëm me SPAK-un. I ngre topin SPAK-u, pra i arreston një ministër dhe opozita nuk shkon e gjuan penaltin e vet. Dhe këtë të përmuajshme... Si, ma thuj dhe njëri këtë se që burë, kjo është tamam për në ato rritëset që bëjmë. Si, thuj dhe njëri? SPAK-u i ngre topin, i vet topin e penaltisë opozitës çdo muaj. Merr topin, dhe je penalti, merr topin, dhe vetë pike penaltisë, me çdo arrestim, me çdo skandal që i gjen qeverisë. Dhe i thot opozitës gjuaj? Dhe opozitës që i thot gjuaj, opozita e humbë në çdo rast nuk e gjuan. Nuk e gjuan? Ja. Jo se i gjuan jashtë, nuk e gjuan fare. Nuk e gjuan fare, nuk merr pjesë. Nuk merr pjesë, më fal. Ja gjojti penaltin me Erion Velia, vajti në Këshillin Bashkiake, mbronte PD-ja.
10 muaj protest për Erion Veliajn, kur Erion Velin e merr Spaku, del PD-ja e mbron. Po bordi i paqes votimin ku vend? Po, shiko, bordi i paqes është një votim tradicional që i ka bërë parlamenti gjithmonë rrugës amerikane. Por moralisht është zyrë normale? Moralisht është ajo që thoni ju. Moralisht është ajo që thoni ju. Nëse ti ke thënë Ramës narkoshtet dhe Ramaduro, do duhet që ti bëje një memo, minimalisht. Është autori i fjalës Ramaduro? Po kjo është fjallori i Berishës, edhe kam përshtypjen që... Se është Berisha kam përshtypjen. Nuk e di unë nuk e di kush është spin doktori apo... Berisha e përdor më shumë, po kam përshtypjen që Gimnesha. Do të ti thuaj që nesër do ketë pjesëmarrje, por jo se do ketë rezultat. A do ta vër protesta në vështirësi? Jo, nuk është lajm, është protesta, por çfarë është kjo protesta? Protesta është me sinkron, me datë, me orë, me vend, edhe si programacioni të TVSH-s, një valle, një këngë, një humor, një skeç. Tani, shko. Ndërto, pritër, se nuk mund t'i thosh gjëra që ti të kaloj këto gjëra të bukura. Si, do të thonë protesta e PD-s, si programacioni i RTS-s, një këngë, një valle, një skeç. Sepse këtë e shikojmë të... Nga e gjithë këtë mund? Po pse nuk e keni vënë re jo? Shkojnë, ndërtojnë podiumin, flasin, hedhin flakadan, ikin në shtëpi. A e kemi parë këtë skenar ne? Ne i kemi parë këtë skenar. Dhe unë nuk mendoj që kjo është e keqe apo e gjë më e madhe. Sa më shumë protesta të ketë aq më mirë. Problemi është këtu që nëse ti je një parti politike që e kupton që i njëjti veprim nuk të sjell rezultate, ti nuk mund ta përsëritësh gjithë jetën tënde opozitare. Derisa Zoti të marr, nuk mund të përsëritësh të njëjtën veprim dhe të marrësh rezultate të kundërta. Ti thuaj që Edi Rama nuk vjen në vështirësi nga protesta. Po nuk mendoj unë, mendoj që është e qartë. Shiko, ne në këtë vend. Nëse vën tenda ata, nëse vën çadra aty? Po le të shkojnë. Ne kam përshtypjen edhe ju e keni vizituar shtëpinë e Bardhë në Shtetet e Bashkuara. Aty ka një çadër që në 64-ën, duket. Tek shtëpia e Bardhë. 46 vjet protest. Po. E bën. Instalon një çadër para derës, edhe ai e nisi për luftën nukleare, ai zotëria aty që bën protestën para shtëpisë Bardhë. Dhe tani vazhdojnë të tjerë. Dhe tani vazhdojnë akoma, është i njëjti, është bërë me flok gjata ai,